Deputeti Agron Shehu është një deputet si çdo tjetër, ka gjykimin e tij. Dhe në këtë aspekt un respektoj mendimin e çdo njeriu, çdo deputeti. Ai thashë ka folur me ju, çfarë i thashë ti kur? A un kam folur, i kam thënë përveç kësaj që thash, që un respektoj vendimin e çdo njeriu. I kam thënë në mënyrë më miqësore që ke kontributet pa mëhushme dhe kontributet tua në shumë se këtu nuk marrin pesh në një zgjidhje tjetër. Fikson një krijim të partijës së re nga zoti Agron Shehu? Urdhë? Krijimi i partijës së re fikson që mund të marrë elektoratin nga Partia Demokratike? Nuk mund friksohem unë. Gratë, por njeriu që nuk frikson të tjerë, nuk friksohet vetë. Mësoja këtë nga unë. Po që se nuk synon kur të friksosh njeri, nuk friksohesh kur.